Kur ende nuk ka një aksion konkret për hyrjen e policisë në Lazaratasve dhe ndalimin e prodhimit të lëndëve narkotike, ministri Brendshem Sajmir Tahiri ka zgjedhur si hap të parë apelin ndaj banorëve të kësaj zone. Gjatë një vizite në Gjirokastër dhe takimeve me strukturat e policisë, ai u ka bërë apel banorëve të Lazaratit të ndërgjegjësohen për respektimin e ligjit, ndërsa policia sipas Tahirit shumë shpejt do të ndryjë edhe në këtë zonë, që cilësohet e paprekshme. Ata që në Lazarat dhe nëpërmjet Lazaratit kryejnë veprimtari kriminale dhe në fakt bëhet fjalë për veprimtari kriminale intensive, do marrin atë që meritojnë në kohë rekord. Kjo është e sigurt. Nga jugu I vendit, ministri Brendshem ka komentuar edhe reagimet në lidhje me aksionet e policisë rrugore dhe vendosjen e gjobave. Çështja e gjobave është dukshëm fryrë në mënyrë fiktive nga besojum po të njëjtët njerëz, të cilët deri dje nuk e respektonin autoritetin e punonjësit policisë dhe madje ishin paprekshëm. Duke kërkuar nga policia luftë korrupsioni dhe palishmërisë, ministri Brendshem solli si shembull të cënimit të punës së policisë, abuzimet në drejtësi. Sipas Tahirit, korrupsioni në segmente të caktuara të gjyqësorit solli lirimin e kryebashkiakut të Kamzës Xhelal Mziu dhe ish drejtorit të policisë kufitare të Korçës, Ylber Zyveri.